Qeveria e Republikës së Shqipërisë, unë personalisht kemi qenë qysh në momentin e parë dhe mbetemi të palëkundur në bindjen tonë se projekti i ati që unë e quaj Schengeni rajonal, dikush tjetër e quan mini Schengen, dikush tjetër mund mos ta thras fare me emër, nuk ka rëndësi, është një projekt strategjik me përfitime të jashtëzakonshme ekonomike, sociale, por në fund fare edhe politike për të gjithë rajonin tonë, dhe më vjen mirë që tani më sinergjia e kësi vizioni me Bashkimin Evropian është e plotë. Procesi i Berlinit është zanafila dhe tani jemi në kushtet kur po e zotërojmë procesin dhe shpresoj që vetë procesi i Berlinit të kaloj plotësisht në duart e Komisionit Evropian, nën udhëheqjen e presidentes Komisionit, me dëshirën dhe ambicien që takimi i 5 korrikut në kuadrin e procesit të Berlinit të jetë i fundit që bëhet në formatin e drejtanishëm. Dhe ne jemi të gatshëm që të rikonfirmojmë angazhimin dhe përkushtimin tonë që e kemi vënë në trujez me planin ekonomik dhe të investimeve. Një plan të cilën e kemi treguar që në vjeshtë që mobilizon 1/3 e PBB-së rajonet, pra pothuajse 30 miliard euro në formë investimesh që do të vinë në rajon. Kështu që ky plan ekonomik dhe plan investimesh, pra, do të japë rezultatet e veta vetëm në rast se vetë ky rajon punon për këtë dreg rajonal dhe ky është edhe mjedisi në të cilin do të funksionoj ky dreg rajonal. Nga ana ime, lajmi që unë sola sot këtu për ju është se ne kemi një marrëveshje tashmë në Bashkimin Evropian për financimin e këtij plani. Kemi arritur javën e shkuar këtë marrëveshje me Këshillin dhe me Parlamentin Evropian për programin IPA3, si që i quajmë ne, pra është asistenca e para aderimet, fondet e para aderimet.